Ai thot, nuk është problemi të kemi një botë shumë polare, por më shumë të mos kemi një botë bipolare dhe si ta kornizojmë atë. Ndërkohë që Shqipëria në të gjithë gjeopolitikën e Ballkanit është shumë e rëndësishme, jo vetëm ekonomikisht, por edhe gjeopolitikisht. Si e shihni këtë situatë nga pikpamja e Ballkanit të Shqipërisë? Çfarë sjell Shqipëria në tryezë? Çfarë sjell Ballkani në tryezë edhe në përpjekjen për t'u anëtarësuar në BE sa i përket kësaj pikpamje gjeopolitike? Faleminderit shumë së pari për këtë nder. Po kështu pata mundësinë të kuptoja se po plakem. Kam përshtypjen që unë jam më i madh se ju. Ndërsa hyja në këtë ndërtesë, më kujtuar që kam qenë këtu me një delegacion shumë kohë më parë, kur këtu ishte kancelari Schröder. Ka qenë 1999. Megjithatë. Po ju nuk ishit kryeministër atëherë. Pra që kosa jam ende këtu, jemi në rregull. Answering to your question, I must say that after the Në përgjigje të pyetjes suaj, më duhet të them që pas pushtimit rus, edhe më skeptike, edhe ata më distantët nga Ballkani Perëndimor kanë kuptuar rëndësinë e tij gjeopolitike. Ballkani Perëndimor ka një histori mjaft të vështirë, por është në zemër të Europës. Pra, nuk ka asnjë zgjidhje përveç futjes së Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Kompleksiteti i Ballkanit Perëndimor sot është një tjetër arsye pse procesi i futjes së Ballkanit Perëndimor duhet përshpejtuar. Ne jemi në mes të shumë aktorëve, nuk po flas për Shqipërinë, sepse Shqipëria është shumë e qartë. Edhe pse ka pasur një histori që i ka mësuar shumë lidhur me lojtarët e mëdhenj. Edhe kur të tjerët ose nuk i njihnin ata, si Kina, apo si Rusia, që i njohëm në mënyrën më të vështirë të mundshme, sepse duke qenë gjithmonë tejet besnik, e kemi tepruar duke qenë besnik ndaj diktatorëve mizor si Stalini. Ne e mbajtëm Stalinin në bulevard edhe kur rusët e hoqën qape. Shqipëria është tërësisht 100% e drejtuar për nga komuniteti euroatlantik, por në vendet e tjera kemi më shumë prani ruse, më shumë ndikim rus, dhe kjo duhet zbutur plotësisht duke integruar më shumë Ballkanin Perëndimor në Bashkimin Evropian. Ajo çfarë Shqipëria mund t'i sjellë Bashkimit Evropian është, mendoj që jemi shumë të vegjël për të bërë dallimin, por jemi mjaftueshëm konsistent në shumë mënyra dhe mendoj që do të jetë një vlerë neto sa i takon paqes dhe sigurisë. Kjo pika për antarësimin sa ju referuat aktualisht. Charles Michel. And, there's a discussion about the timing. Ka një diskutim lidhur me afatet, lidhur me kuadrin, dhe kjo natyrisht lidhet me këtë debat të zgjerimit që ju e njihni shumë mirë nga ana e europiane, diskutime që zhvillohen midis krerëve të shteteve, edhe madje për ndryshime të traktatit e për mënyrat se si të mendohet për financimin dhe qeverisjen e BE. Si e shihni këtë? Jeni pro
një date specifike apo siç e thash? Agresioni rus i ka hapur sy të gjithkujt dhe i ka bërë të gjithë të vetëdijshëm për rëndësinë e këtij procesi. The Western Balkans for the European Union. Dhe rëndësinë e Ballkanit Perëndimor për Bashkimin Evropian. Por nga ana tjetër Bashkimi Evropian ka problemet e veta që ne i njohim mjaft mirë. Një proces shumë të vështirë vendimarrjeje, një ndikim shumë i madh i politikave vendase mbi shtetet anëtare që herëherë përcakton edhe qëndrimin e Unionit, sepse për çdo hap të hedhur të duhet konsensus. Ndonjëherë, ashtu siç e thot një miku im, na duket sikur duke qenë të duruar për shkak të historisë tonë traumatike dhe duke parë Bashkimin Evropian si psikolog, shohim që dhe psikologu është i traumatizuar. Dhe kjo është e vështirë, sepse e gjejmë ndonjëherë veten duke ndihmuar psikologun. Nuk di të them për data apo për afate, sepse nuk jam i sigurt që Bashkimi Evropian ka kapacitetin për të vendosur një afate për të respektuar më pas, sepse të gjithë mund të jenë dakord kur vendoset afati, po kur vjen fjala për ta respektuar këtë afat, dikush mund të mos jetë dakord, kështu që trauma kthehet. Ne jemi tërësisht në paqe me veten që duhet të bëjmë detyrat e shtëpisë, sepse në fund të fundit unë besoj se Bashkimi Evropian është burimi më jashtëzakonshëm i njohurive në ndërtimin e shtetit. Nëse ka një dallim thelbësor midis vendeve të Ballkanit Perëndimor që nuk kanë një traditë të shtetit funksional e jo më të një demokracie funksionale dhe vendeve të tjera në kontinente të ndryshme, është që ne kemi bekimin që kemi këtë bashkim evropian që është një burim mahnitës informacioni për këtë. Të kesh mundësinë ta përdorësh këtë dije, të marrësh më të mirën e saj për të ndërtuar një shtet, një demokraci funksionale, një shtet modern për fëmijët tanë, ky është objektivi. Pastaj, a jemi zyrtarisht sot, nesër, a pas nesër antar, kjo nuk varet vetëm nga ne. Këtë e dim. Por më duhet të rrëfej, po kështu. Se jam ndjerë herëherë i traumatizuar nga procesi i pafundmi i çeljes së bisedimeve për antarësim, sepse ishte shumë e vështirë që të gjeje një lloj ekuilibri mendjeje përballë Bashkimit Evropian që thoshte ju duam, por nuk duam të flasim. Njësoj si duam të martohemi, por nuk duam të flasim, po si mund të martohesh kur nuk flet. Tani po flasim. Dhe kjo është më e rëndësishme. A do të martohem një ditë, jam e sigurt, do të martohemi nesër, nuk jam e sigurt. Por e rëndësishme është që dashuria jon për Europën e Bashkimin Evropian është e pakushtëzuar. Kështu që edhe mund të kemi një lloj kështu efekti çifti pa qenë të martuar. Dashuria e pakushtëzuar është një parakusht i mirë për martesën, saktësisht kështu. Imagjinoje sa e pakushtëzuar është dashuria jon kur e shohim që pala tjetër ka dashuri me kushte, po prapë s'duam t'ja dim. Do të vijojmë tani më tek ekonomia, te kushtet që Komisioni ka vendosur edhe përpara se sa të bëhen antar, si të jashtëm. Këto kushte janë vërtet
të forta dhe ndonjëherë edhe më të forta se saq I kanë në vendet anëtare. Pra, po kërkojnë shumë lidhur me këtë. Ky është thjesht një koment shtesë. You are engaging the world starting from this year in this Berlin. Në fakt, ju po angazhoni botën për këtë viti në këtë forum dialogu të Berlinit dhe mendoj që doni që të ftuarit të jenë tërësisht të hapur. Për të qenë tërësisht të hapur, le ta themi deri në fund, po. Kanë dhënë shumë kushte edhe përpara martesës, sepse duan të jenë të sigurt që do të martohen me dikë që është I ndërgjegjshëm që martesa është e vështirë. Po nuk ka problem, nuk kemi problem me këtë. Dhe po kështu, për ne është një martesë me dashuri, për BE-n është një martesë interesi, kështu që në rregull. Yeah, okay. Mirë. I hope it works. Shpresoj të funksionoj. Okay, very good. Historia shqiptare tregon që në funksionoft ajo, ne do të jemi besnik deri në fund. Ishim të fundit që u larguam nga Perëndëria Osmane, edhe kur Osmanët ishin larguar, ishim të fundit që lam Perëndërinë komuniste, edhe pasi gjithë komunistët kishin ikur, do të jemi të fundit që do të largohemi nga Perëndëria e BE-s, edhe pasi Gjermania të jetë larguar. Shpresoj që jo. Okay. Mirë. Let me move before I skipped the question on the economy. Po e kaloj pyetjen për ekonominë duke sjell Katerina Rajshte në bisedë. Shkarbonizimi është një çështje mjaft e madhe për tranzicionin, cilat janë mundësitë në qoftë se shohim Shqipërinë për të ndihmuar në këtë fushë të shkarbonizimit. Faleminderit për pyetjen, faleminderit që më ftuat. Është nder të diskutoj me ju disa tema kryeministër. Po spari dua që t'ju falenderoj për përgjigjen tuaj kurajoze e jashtëzakonshme ndaj Rusisë në Këshillin e Sigurimit javës së kaluar. Humori juaj I mpreht ishte diçka që vërtet funksionoi mirë për mua, ishit njeriu I ditës. E dini, në qoftë se nuk keni armatime të rënda, duhet kesh paktën humor. Dhe kjo është diçka saktësisht kështu, dhe kjo është diçka që rusët nuk e kanë. Sepse pas një armatim pa humor, atëherë ke marrë fund. Po rusët duket sikur se pëlqejnë humorin. Një pyetje. Ballkani Perëndimor, shtetet e Ballkanit Perëndimor kanë ndërmarrë angazhime të forta sa I takon ndryshimit të klimës, një tranzicion të gjelbër, keni rënë dakord me marrëveshjen e Parisit, keni paraqitur planet e para për emetimet e dioksidit karbonit për sektor të ndryshëm. Dhe gjithë rajoni përqendrohet kryesisht tek energjia elektrike prodhuar nga qymërkuri, por në Shqipëri situata është krejt ndryshe. 99% e energjisë elektrike prodhohet nga burimet hidrike, që është gjë e mirë për ekuilibrin e dioksidit karbonit, që ndonjëherë është e vështirë kur përballeni me thatësira të mëdha, ju duhet të importoni elektricitet, energji elektrike nga jashtë. Në fakt, shohim planet dhe data konkrete për sektor të ndryshëm për të shkarbonizuar, shohim natyrisht edhe ndryshimet kuadreve financiare rregullatore, dhe kur vjen fjala për t'u antarësuar në BE, duhet të jetë detyrë për BE-n që të mendoj për kuadrin e vetë ndihmës shtetërore. E pyetët kryeministrin në qoftë se është një barrë shumë e madhe. Ju jeni mjaft të angazhuar të thoni që të merrni përsipër çdo barë, jemi të angazhuar të marrim përsipër çdo barë të tillë. Po, e di, por për shembull kur Europa kërkon, BE-ja kërkon që Shqipëria të financojë një agjenci të sajën dhe të miratoj çdo rregullore të ndihmës shtetërore të BE-s, ndoshta ju mund të mendoni për të bërë disa reforma në ndihmën shtetërore.
Ajo çfarë po mendoj më është një qasje e subvencioneve Apex dhe Copex. BE-ja përqendrohet shumë tek Apexi dhe jo tek Copexi. Kuadri regulator është vërtet i ndërlikuar dhe ideja e IRAS është për rritjen me njëhershme për shkallësimin e industrive dhe pastaj sheh objektivin e uljes. Ndërkohë që BE-ja ka një qasje më pragmatike, siç e shohim edhe në raport me vendet e Ballkanit. Pika e vërtet e fortë e rajonit është rrjeti i ndërlidhur i transmetimit për të zhvilluar tregjet energjetike dhe për të ulur koston e transmetimit. Komenti i fundit për këtë është potenciali që ka rajoni për energji të përtëritshme është shumë i lartë. Mjaft diell, numër mjaft i madh orësh energjie diellore, me potencial për të prodhuar energji, por po kështu keni nisur të diversifikoni dhe infrastrukturën tuaj të gazit. Pra diversifikimi, kur vjen fjala për ofrimin e energjisë, është një hap ku ju duhet përqendroheni dhe këtë duhet bëhet e BE-ja. Po, mendoj që energjia është një çështje mjaft e madhe për ju. E di që ju jeni asnjanës në kuptimin e karbonit në prodhimin tuaj të energjisë, sepse e prodhoni nga burimet ujore, dhe kjo është një pjesë mjaft e madhe e paketës suaj ekonomike. Argumenti i ndihmës shtetërore është i rëndësishëm. Pra ideja ishte që përpara se sa ju të bashkoheni apo të integroheni në BE, ju kërkohet që të bëni një policim të vetvetes përpara se të hyni, si mendoni. Kjo është e rëndësishme. Duke nisur nga kjo pikë, kemi parë që jo vetëm BE-ja, por çdo organizatë ndërkombëtare kur angazhohet me Shqipërinë apo me vendet ngjashme me ne që janë kaq të prirura që të bëhen pjesë, të integrohen, na kërkojnë jo vetëm maksimumin e tyre, po ndonjëherë një maksimum që as ata vetë nuk e kanë. Nuk lidhet drejt për drejt me temën, por një shembull është që kur u përpoqëm të ndërmarrim punë rregullatore për media në internet, u frymëzuam nga modeli gjerman dhe punuam mbi të. Dhe pastaj, kur e propozuam këtë, u sulmuam se kishim një kuadër mjaft autoritar, dhe kur thash që e kemi marrë nga gjermanët, nga modeli gjerman, na thanë modeli gjerman nuk është demokratik. Sepse Gjermanisë nuk i thonë dot asgjë, por ne na thonë gjithçka, kjo është e qartë. Për këtë, mendoj që po. Na duhet të përballemi gjithnjë me kushte që ndonjëherë janë të padrejta, sepse ne nuk jemi antar, ne na kërkohet të bëjmë atë që ju kërkohet antarëve të bëjmë. Dhe ndërkohë që antarët kanë kaq shumë mbështetje nga BE-ja, sa u takon financave, ne nuk e kemi. Megjithatë, siç e thash, dashuria pa kushte ka dhimbjet e veta. Kur vjen fjala për sektorin energjetik, po, ne nga njëra anë jemi të bekuar, sepse kemi qenë një vend mjaft i izoluar, dhe ky ka qenë mallkim. Por ajo çfarë trashëguam ishte praktikisht një mjedis ku kemi energji të përtëritshme 100%. Po, kjo ka dhe mallkimin e vet, sepse kur Zoti nuk tërlot për një farë kohe, ne vuajmë nga mungesa e ujit për të prodhuar energjinë dhe duhet të dalim në treg e goditem nga çmime shumë të larta. Kjo është arsyeja pse kemi ndërmarrë një proces mjaft
mjaft të rësor diversifikimi. Po ndërtojmë 2 parqet më të mëdha fotovoltaike të rajonit. Tani më po hymë edhe në energjinë e erës. Pra bazuar në planin ton dhe po kështu me një pjesë të gazit të lëngët natyror dhe disa transformime që po ndërmarrim në këtë drejtim, Shqipëria ende nuk ka gazin si burim të ekonomisë vetë, sepse siç e thash, jemi tërësisht të shkëputur nga pjesa tjetër. Kemi qenë të vetëm, por planifikojmë që të jemi eksportues neto të energjisë brenda 2030-s. Pra, duke shtuar kësaj, kemi dhe një zbulimin potencial të jashtëzakonshëm që presim nga Shelli për një burim të jashtëzakonshëm në breg pra brenda tokës për naftë dhe gaz. Dhe kjo përbën potencial për vendin që të shndërrohet në një qendër të vërtet energjetike në Ballkani Perëndimor. Kërkon të thuash diçka edhe për pjesën e hidrogenit dhe pastaj do pyes për ekonominë, dhe në qoftë se kemi kohë do të marrim një pyetje nga auditorit dhe nga studentët. Për pjesën e hidrogenit, mendoj që shohim 2 pika të forta në rajon dhe sidomos të Shqipëria. Ju përmendet energjinë potenciale diellore dhe të erës dhe investimet tuaja të para. Keni një infrastrukturë depozituese, edukacionesh gasjellse potenciale, çka nënkupton që në një të ardhme të afërt, kjo infrastrukturë mund përdoret për prodhimin e hidrogenit, qoftë blu apo gri apo çfarë do të jetë, sepse Europa vërtet ka nevojë për sasi të mëdha importi. Ju nuk do të mbuloni kërkesën e madhe për hidrogen në të ardhmen për shkak të industrisë së rëndë, dhe kështu që duhet identifikoni partneritetet për hidrogen në të ardhmen. Dhe ky rajon mund të jetë një partner vërtet i rëndësishëm, sepse ka tubacionet, nuk do të kemi nevojë që të mendojmë për transportimin e amoniakut me tubacione e kështu me radhë. Kjo mund të ndodhë, mund të jetë rasti i krijimit të një aleance të fortë midis Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, pra për nevojën në Europë dhe për mënyrën e mundësinë e transportimit nga shtetet e Ballkanit Perëndimor. Përveç aktiviteteve të qeverive në Australi, në Kanada, në Norvegji, duhet kthejmë syt nga Ballkani për të ndërtuar një aleancë të tillë për hidrogenin. Po, është pjesë e strategjisë. Siç e thatë, është në një të ardhme, nuk është diçka që mund ta nisim tani siç kemi nisur me burimet e tjera. Por, absolutisht, është pjesë e së ardhmes së afër dhe strategjisë sonë. Dhe kjo është arsyeja pse ne gjithmonë falenderojmë fatin që jemi në këtë cep të botës, sepse edhe një herë Bashkimi Evropian është kyç për dijen e tij, është kyç për atë çka ne mund të mësojmë prej tij, duke qoftë drejt për drejt me Bashkimin Evropian apo mbi baza dypalshme me Gjermaninë apo ala të tjerë, të cilët mund të na ofrojnë, siç kanë bërë gjatë tërë kohës, njohuri shumë të rëndësishme, të cilat në të kundërt nuk mund të shpikim. Më lejoni që në qoftë se nuk ka pyetje nga auditori, të them
duke u kthyer nga ekonomia që kryeministri ka bërë një punë të shkëlqyer. Shqipëria po ecën mjaft mirë ekonomikisht, ndërkohë që pjesë të tjera të Europës nuk po ecin mirë dhe ju nuk jeni as në BE dhe kjo është e jashtëzakonshme. Keni shumë investime në sektorin e turizmit, në sektorin e pasurive të paluajtshme, po investoni, keni investim në biznesin e agroturizmit që po lulëzon dhe në të njëjtën kohë po bëni dhe politika sociale nëse e kuptoj si duhet. Duke pasur parasysh se ku jeni si person, pra ekonomia natyrisht po ecën shumë mirë. Dje kemi pasur dhe një prej ministrave tuaja, Delinën. Si e shihni perspektivën e Shqipërisë? A jeni të shqetësuar për gjitha këto investime që po hyjnë, a jeni në rrugë të mbarë? Deri tani keni bërë një punë shumë të mirë. Dëgjoni, nga përvoja ime kam mësuar që ekonomia asnjëherë nuk ecën mirë. Mund të jetë më mirë ose më keq. Kur thua që ekonomia po ecën mirë, njerëzit do të fillojnë të urrejnë. Ekonomit mund të ecin më mirë, mund të ecin shumë më mirë dhe ne do të bëjmë gjithçka që të ecë më mirë. Por ajo çfarë ne kuptojmë shumë tani dhe e shohim me një farë kënaqësie që po realizohet edhe në nivel të Bashkimit Evropian është që ky proces integrimi, i cili sa i takon formalizimit të antarësimit, mund të marrë gjithkohën e nevojshme me të gjitha traumat që hasim rrugës, nuk mund të jetë një proces që për vendet kandidate të jetë gjithçka ose asgjë, ose merr gjithçka kur je antar ose nuk merr asgjë derisa të bëhesh antar. Duhen hapur hapësira të reja për vendet kandidate dhe po luftojnë për këtë. Dhe tani për pak javë do të mbajmë samitin e parë të procesit të Berlinit jashtë Bashkimit Evropian në Tiranë. Dhe presim me padurim të dëgjojmë deklarimin, shpalljen e presidentes von der Leyen për një plan të rirritjeje për rajonin, që do të përfshi disa mekanizma shtesë financiare e po ashtu mekanizma që sigurojnë një qasje më të madhe në tregun e përbashkët që do të ndihmojnë shumë ekonomitë tona që të ecin më mirë. I think that knowing very well at least my country, duke e njohur mirë së paku vendin tim, më duhet të them që këtë duhet bëjmë. Ekonomi që ecin më mirë. Që ecin mirë, asnjëherë nuk do të jetë mirë. Asnjë nuk e pranon një ekonomi që thjesht ecën mirë, por më mirë, po. Në këtë kuptim, kemi një rritje mjaft të fortë të turizmit, siç e përmendet. All the necessary optimism to kemi të gjithë optimizmin e nevojshëm për të pritur një rritje të fortë edhe në fushën e energjisë dhe sigurisht do të bëjmë maksimumin që të kemi një rritje të madhe në aspektin digital, sepse në këndvështrimin tim, teknologjia e re është bekim për vendet në zhvillim, sepse të jep një mundësi që ndodh njëherë në jetë për të bërë kapërcime të cilat nuk do t'i bëje dot nëse do të ecje në mënyrë lineare. Pra, si do të mund të arrinim me ritmin e Gjermanisë nëse progresi do të ishte linear, por me progresin eksponencial që lejon teknologjia mund ta shohësh veten në një pozitë më të mirë se sa Gjermania kur bëhet fjalë për zgjidhje digjitale, sepse I would say, or nearly perfect states. Duke krijuar një shtet të përsosur ose thuaj se të përsosur pa aspektin digital. Gjermania ka një makineri shumë të rëndë për të kthyer në drejtimin digital, ndërkohë që vendet tona nuk e kanë pasur këtë makineri të rëndë, që është më e lehtë që të futen zgjidhje të cilat janë zgjidhje digjitale. Dhe kjo është arsyeja
pse jemi optimist për të ardhmen dhe unë mbetem tragjikisht optimist për më të mirën. Shumë mirë. Po mendoja që duke qenë se kemi edhe një minutë të mbetur, ndoshta një pyetje pak më personale që mund t'ja u kenë bërë më parë. Profili juaj si artist. Së pari, për t'i thënë gjërat si duhet, përmendët profilin tim si lojtar basketbolli. Unë u bëra lojtar basketbolli sepse isha shumë i gjatë për atë Shqipëri. Dhe në atë Shqipëri, kur shihnin djemë që ishin shumë të gjatë, i thoshin shkon basketbol. Edhe nuk ishte demokraci që të thoja jo, dua të luaj futboll. Luajta basketboll, mund të them që shtoja centimetrave të skuadrës, po jo shumë vlerave të skuadrës besoj. Dhe pata shansin që falë basketbollit të dilja jashtë Shqipërisë komuniste, pasi në të kundërt nuk mundje ta bëje, ose duhet ishe sportist që luaje në ndeshje ndërkombëtare për të dalë, ose nuk mundeshe. Pra, vizita ime e parë në Europë, për para se sa të ishim të lirë të lëviznim, ishte në një ndeshje këtu në Gjermani kundër ekipit tuaj kombëtar, që atë kohë nuk ishte kaq mirë sa sot. Kështu që mundëm të përballeshim edhe pse u rrahëm. Si artist po, vazhdoj. Kur hyra në këtë jetë të re të politikës, mendova se arti kishte mbaruar, por faktikisht nuk ishte kështu. Sepse fakti që duhet merrja pjesë në mbledhjet e Këshillit Ministrave më duhet të mbaja mendjen në vend, kështu që ndërkohë që të tjerët flisnin për çështje të mëdha, unë vizatoja. Pastaj, vizatimet morën rrugën e tyre dhe u bën interesante për galeritë. Pastaj zbulova që vizatoja tërkohën në zyrën time, kështu që i bëj të dyja. Për shembull kam njerëz si ju rreth tryezës që më flasin për tatimet, për sigurinë, për gjeopolitikën, për Gjermani, dhe unë vizatoj. Është një mënyrë që të jem disi më shumë i përqendruar të kam zbuluar, dhe po kështu një mënyrë për t'i bërë të dyja dhe për t'a mbyllur. Dikur, një shoku im erdhi të më shihte dhe unë po vizatoja. Dhe befas më thot, Edi, nuk ke nevojë që unë t'jem këtu në qoftë se nuk më dëgjon. Po, që t'i shpjegoja që dëgjoj më mirë kur vizatoj, nuk ishte ide e mirë dhe i thash ndjes, dhe pastaj po e dëgjoja. Dhe më pyeti, apo më dëgjon, i thash jo, kështu që më lër të vizatoj që të dëgjoj. A jemi me fat që nuk po vizatojmë këtu? E mora shënim. Jo, këtu jo. Mirë, koha jonë ka mbaruar, faleminderit shumë Edi Rama. Po kështu, faleminderit shumë Katarina Rajsh. Faleminderit. Great, Eddie. Sorry, that's good.